Im zot Gjergj Frendo ka bërë një tjetër thirje politikës për të ka përcuer krizen. Frendo thotë se sa mëtej për të zgjas kjo situat, aq më të rënda do t'jem pasojat për shëqërin tonë. Thirje të vazhdueshme të përfajcues vefetar si pas ti nuk janë dëgjuar duke bërë që të ecim drejt vetë së kombit. Sa më shumë të zgjas kjo situat, më të rënda do t'jem pasojat për shëqërin tonë. Nesi i peshvinjë katolikë, si dhe këshili i kemi shpërur shqecimin tonë për situatën e kryuar dhe i kemi bërë apel politikamve tanë që të gjenë rrugën e duar për zhjithin e kësaj krize duke patur parasysh të mirën e përbashkët më shumë se të të mirën e partijës së vetjake dhe duke ndjekur rrugën e dialogut. Fatke zërat zërra tanë kam betur së një zënë në shkretë të tirë dhe po ecim dretë vetë vrasje së kombit, i cili po përbalon probleme që duhet të meren shumë serozisht, si që është për shumbull, lërgimi shumë të rinve, dhe familjeve nga dhe ojtyre. Kjo është varfëria më e madhe që po përreton vëndi në sot. Frindoj bëthiri e besintarve të dioqezës që të premte në ardshme të agjerojnë për një zgjidhje paqësore për vendin tonë. Dziz të gjithë besimtarët e dioqezës tonë që të premte në ardshme ta mbajmë si dit agjerimi dhe lutje për një zgjidhje paqësore për vendin tonë. Kjo ditë, vetëm dë ditë për parafesis së madhe të rëshajeve, do tjetë dhe një ditë për gatitje shpirtërore për festën e ardhjës së shpirtë dhe shendë, që aji, me dhuratat e ti të urtësiz dhe të forcës, të ndryshoj politikanët tanë për të gjithur rrugën e paches dhe të i forsoj për të equr dorë nga gjdole e krenarie që i pengon nga rruga e drejtë. Gjithashtu, im zot Gjergj Frendo ka thënë se në shtatë qërshorë në kishat familitare do të organizojnë adhurim për pachen dukeftuar besimtarët.